shorientues, i frikshëm, shqetësues, i tillë shturi gjatë të cilit vizitorët provojnë emocione të veçanta. Krijimi i këtyre ëndrave të frikshme në kushte të sigurta është pjesë e punës së Paul Brubakerit në pyllin e frikshëm Markov në Dickerson të Marylandit. Si amerikan, ne jemi shumë me fat që në 99% të rasteve jetojmë në kushtet e një sigurie relative. Prandaj kemi nevojë për një lloj shtytjeje që të përjetojmë emocionet e momentit kur na ndjek dikush me sharr elektrike dhe për këtë paguajmë para. Sezoni zyrtar i tureve është në tetor, por përgatitjet fillojnë më parë, kur më tepër se 200 aktorë dhe ekipi organizatorëve grumbullohen për të filluar sezonin e ri të Halloweenit. Thank you for being here. Faleminderit që erdhët dhe që po i bashkoheni familjes sonë në pyllin e frikshëm. Love it. Pastaj fillon trajnimi aktorëve për artin e frikës. Teaching you ways to keep them moving. Para se të erret, aktorët zgjedhin kostumet dhe objektet e duhura. Pastaj ulen në një nga karriget e makiazhit. We have quite a tight system where we have 120 people filtering upstairs. Kemi rreth 120 artistë, të cilët ngjiten nëpër shkallë dhe u japim secilit prej tyre nga 5 deri në 10 minuta kohë për të bërë makiazhin. And hence why we use airbrushes, because any other method of trying to do this was just too slow. Shfaqja fillon dhe nuk merr fund deri në momentin kur largohet klienti i fundit. We're on our feet for 8 hours and we stay in character. Qëndrojmë në këmbë për 8 orë rresht, duke realizuar personazhin që na kanë caktuar. Flasim gjatë gjithë kohës. We don't have scripts. Por aktorët thonë se përpjekja e tyre ja vlen, nga që krijon emocionin e frikës tek vizitorët. When you're like a 5'5 small. Kur je vetëm rreth 1.60 m e gjatë, është shumë bukur të friksohesh burra të mëdhenj gigant. Vizitorëve u pëlqen kjo shfaqje frike. Kjo është arsyeja pse ata vinë këtu vit pas viti.